Real i Madrid dhe Atletik Bilbao janë dy skuadrat e tjera gjusmë finalistit të kupës e Spanjës pas fitoreve të registruar ambërmjene së ejntes. Të besuarit e Carlo Ancelotti triumfuan në derbi ndaj Atletikos nërsa Bilbao në poshti Valencia në Mestaja. Ndeshja zhvilluar në Santiago Bernabeu dhuroj spektakl nërsa prodhoj 4 gola me galaktikët të cilët shkojnë dhe më pranë trofeo të kupës. Atletiko e Simeone skaloj para në avantaj duke shtangur vendasit me moratë në minutën e 19. Në pjesën e dytë, Rodrigo Soli baras peshën e përkoshme, ndërsa gjithë shka u vendos nga ko ashtes. Benzema dhe Vinicius vullosën fitore në tre një. Në mestaja, Bilbao tregua regua pragmatise ku në tre gjuajti të bëra në portogun shtare shënoj tre gola. Munja in Williams dhe Veska shënuan për mishë, ndërsa goli për Valencia nishtë një autogoli dhe Marcos. Sa i përket gjusë më finaleve, pritet sëri shedhja shortit për të zbulua qiftet. Dërko katër skuadrat në gari Barcelona, Real Madridit, Atletik Bilbao dhe Osasuna.